Me doreza dhe me nga një qesi në duar, kështu dukeshin gjithë nxënësit e shkollës fillore të fshatit Vrapçisht, si kurse edhe bashmushatarët e tyre në gjithë vendin, edhe ata që nga orët e pare të mëngjesit kishin përveshur duart duke u bërë kështu pjesë aktive aksionit për pastrimin e oborit të shkollës fillore dhe të gjithë hapsirave publike të fshatit Vrapçisht. Kryetari i komunës së Vrapçishtit, Bajram Kadria, duke vlerësuar lart aksionin, tha se ai është organizuar me qëllim rritjen e vetëdijes qytetare për një ambient më të pastër. Organizuam një aksion për pastrimin e fshatit, për një fshat më të pastër, për ngritjen e vetëdijes së qytetarëve, që edhe hapësirat jashtë oboreve të shtëpive të jenë më të pastra, të ketë vetëdije në mirëmbajtjen e hapësirave publike në përgjithësi. Dhe besoj se kjo do të godas tek qytetarët që vetë fshati Vrapçisht edhe si seli e komunës të jetë më i pastër. Pro një ambienti të pastër është shprehur edhe zëvendës drejtori i shkollës fillore të fshatit Vrapçisht, Sami Islamoglu. Ai duke zbardhur detalet për zhvillimin e aksionit, ka thënë se mbetet me shpresë që motoja e aksionit të sotëm të shërbejë në të ardhmen banorëve të fshatit që të kujdesen për pastërtinë publike, ashtu siç kujdesen për oborët e shtëpive të tyre. 1. sınıf, 5. sınıf arasında öğrenciler ve öğretmenler okulumuz avlusunda temizleme çalışmaları ve okul etrafında temizleme çalışmaları ve düzenleme çalışmaları yapılmaktadır. 6. 7. ve 8. sınıf öğrencileri ile öğretmenler okulun daha ana yollarını ve ara yollarını temizleme çalışmaları sürdürmektedirler. Vrapçishti të jetë fshati më i bukur. Pikërisht kjo është e bërë arsyeja e nxënësve me vullnet të përfshihen në këtë aksion. Ata shpresojnë që aktiviteti i sotëm të mos jetë as i pari dhe as i fundit. Kemi mbledhur këtu për ditën e ekologjisë për pastrimin e fshatit dhe shkollës tonë. Është aksioni i parë që ndodhet në fshatin tonë. Shpresoj të kemi edhe aksione të tjera për një Vrapçisht sa më të bukur. Me moton Macedonia vendi i luleve, vendi i trëndafilave, sot u realizua dita e dytë e ekoaksionit për mbjelljen e trëndafilave. Aksioni realizohet me rastin e ditës së pranverës 21 mars. Ky aksion veç Vrapçishtit u realizua edhe në 49 komuna në Maqedoninë.